Punime nuk shihen prej kohësh në teren, ndërsa grehina prej metali ka ngelur kështu, pa mundur të plotësoj kupolën metalike, që do të përfundonte strukturën e plot të objektit. 7 vite nga fillimi i punimeve për sheshin e kontestuar që në krye të herës, Veliera ende nuk ka një përgjigje se kur do të përfundoj projekti i bashkisë Durrësit. Binaja prej hekuri ka marrë deri më tani 863 milion lek dhe nuk dihet se kur do të jetë gati. Në fund të nëndorit të vitit 2016, punimet për ndërtimin e velierës në sheshi me sipërfaqe prej 12.000 metra katror nisë me shpejtësi, pa marrë parasysh se një pjesë e projektit prekte zonën arkeologjike të riskut A, ku nuk lejohen ndërhyrje nëntokësore. Gërmimet filluan pa një marrëveshje për monitorimin arkeologjik dhe shkaktuan konfuzion, ku sonda dhe ekskavatorët hasën në strukture muresh dhe mbetjesh të artilerisë me topa. Pa marrë parasysh asgjë, projekti nisi, por nuk ka përfunduar. Gati të gjitha strukturat arkeologjike që u zbuluan u shkatëruan dhe u betonizuan, duke lënë pak prej tyre në disa shtresa xhami. Pyetja që ngrejmë të gjithë, është kur do të përfundojë ky investim?